Njëzog, ullë nda në dhësime. Dhe nuk më pa, që isha përba. Me sqep, e ndau një krim toke, mes për mes. E angri, mikun krim të gjallë. Dhe ves piu për mbi barin, që kishte mbir u dhe spra. Pastaj ti hap të rrug një brumbullit të shkonte, drejt murit, hop, u hodhë më njan. Dhe syt, si zare, aq të bukur, i hith të rotu, friksuar. Dhe kokën pend katife të keshihja, e kthente qitë kujdes, nxituar. Sikur të priste një rrezik, jazë qata dorën me thërrime. Por shpleksja i bendet, krahët të butësisht e shtyn qilit të ti. Si që remat, qaj në qani, dhe lën pas të gel të argjënt, apo si fluturat prej ledit të mesditës, që pas përkatje, kriden në lundrim. Shënime. Kjo poezi e thjesht në dukje dhe largë natyres mistike të një pjese të madhe të krijimtarisë poetes, do të ishte perfekte për lexuesit e rinj të poezisë. Ajo vlerësohet për muzikalitetin, ritmin e përsosur dhe imazhet e gjalla, duke treguar se ngjarje të thjeshta të zakonshme të jetës së përditshme mund të shpjegojnë bukurinë e natyrës. Zogu bëhet një emblem esenciale, e gjallë, e egre, e pakapshme, që distancon natyrën nga njerëzit, të cilët dëshirojnë, ta zotërojnë, apo ta zbutin atë. Nga Emily Dickinson, shqipëroi Artur Balli. Marrë nga vëllimi antologjik me poezitë zgjedhura të poetëve më të mëdhenjë amerikan, Psalme për jetën. Lexoj Artemis Brifti.